Njerë, që ka, jo vagoni, edhe tash kini me po një performans kësha interesant që duket, edhe është prej sakt. I thuni spektatorit me prej sakt, po në fakt që e bëni krejt një trek tjetër. Kështu që kini me po, ku mi bëllë që kësha shumë, edhe performansi kini me po një personi që kumi abu, kështu që kumi bëllë që shumë që kjo performans. Edhe besoj që është e lejt, sa do me kuptu, edhe pse shpjegimin kumi bo ma vonë. Mirë po, kështu me pro performansin që kumi bëllë që tash. Për një një qëto Të triku i puthë Së për që se një një shërmi Me që të djelën Këmë të abu që i trekë qëto Mas pori që është të letë Të të regoj Këgja interesant është Edhe e dësë që këmë të për që dhe që të letë Që kam që është këgja e për mundër Se këni në asë mundër me shku Edhe këni në asë mundër me shku Për nëjtë Gjuj Edhe e qëto tri letra Se jenë dy gjëkjera të dhe kërë letra Që ekstra po jetë pashem të se dy letra këtë Kështë që që kena me bo, është të kena me marë dhe kena me përzi në për tuba, po kuptëm e kështë të mirë, kështë që i marëm edhe përzi në krejnë në regull, tak, i marëm, krejnë, edhe përzim, kështë që i përzim një këne, përzim një këne, shumë mirë një që ja. Kështë që e të probojmë qëta. Kime marrë dhe qëta është kime prejnë 10 letra. Dhe me prejnë sakt, qëre, kam i lonë letra qëta, edhe për shumë nëse duhen e me i prejnë 10 letra, më me thëmë që kjo është 10 letra. Kështë që i mëna me këqy, ju mësu para shumë i ndje letra, mi e po, ajtë prejnë 10 letra, bësh prejnë. Ku ta me mene që jenë 10 letra, qëta, që. Edhe qëre, kështë që i marrëm, edhe këto tjera, edhe mundëm e marrë halo me përzi kështë që i marrëm halo përzina edhe mirë edhe prej pra 10 letra 500 që 2 venë ke prej ka 10 në prafërsisht 10 masa me i marrëm pra përzin edhe prej pra 10 letra Te këtu dalu me zetë Ska shumë të në janë që në vetë A që të këqyru Edhe që edhe prej të kundet të kena me përzim Kështu që prej edhe një herë Të me thonë 4 vene 10 letra Kështu që nëse i prejnë 4 vene 10 letra 4 edhe 10 4 letra Dhe nëse ta rukë matematika bak Mirë po nëse i kje i bjen 52 me e hi 4 letë është 2 letë Kështu që nëse i t'i bo mirë, do me thonë 12 letra dhe nëmi i pas këtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, 10, 11. Për njës ja ke qëllu. Ama, në altë, për njës ja ke qëllu, po jo. Puna është që nuk t'kom thonën e prej 10 letra, po ty ndërdije ke kuptu ndryshme. Kështu në vesh letra të para, të cëllat jenë? 10, 10, Lej, lej, do me thonë ki prej sakë cish në lej, në jonë 10 litra, po në lej që. Kështë që që kjo ke, e lej, atë në gjithë shto. Ej, ka lej, për që pak.